Nga pushimet në Itali, Arbana ndan lajmin e ëmbël. Arbana dhe Duarti ditët e fundit ndodheshin me pushime në komot Italisë, por sot çifti ka udhëtuar drejt Milanos pasi kanë marrë një lajm shumë të bukur. Arbana ka ndarë një foto ku tregon se partneria vllajt e Duartit ka lindur vajzë. Mirë se vjen Adea, shkruan moderatorja, ndërsa në një foto tjetër tregoi se kishte marrë rrugën për të takuar voglushen e sapo lindur. Kujtojmë që gruaja e vllajt e Duartit, Eridiana, ishte edhe shoqëruese nuses në dasmën e Arbanës dhe Duartit.